Tike është Albana Vokshi me Dhurata Çupin. Temperaturat kanë vajtur 38, 39, 40 gradë, po ndihet shumë herë më tepër, edhe 47, 48 gradë. Duke pasur parasysh që kudo në të gjithë Shqipërinë, sidomos ditët e fundit ka pasur mungesa të mëdha të energjisë elektrike, por edhe të ujit, duke pasur parasysh që pothuajse të gjitha qeveritë e rajonit, siç është edhe rasti i fundit i qeverisë Kosovës, që para disa ditësh mori disa masa emergjence për përballimin e ditëve të nxehta, së bashku me kolegen Dhurata Çupi jemi këtu që në emër të Partisë Demokratike të shprehim shqetësimin e thellë për mos reagimin edhe një herë të qeverisë shqiptare, e cila ndërkohë që duhet të theksojmë që vijojnë abuzimet dhe vjedhjet me inceneratorët fantazm, tunelet e Florinta, koncesionet në shëndetësi e kështu me radhë. Kush janë propozimet, kush janë kërkesat që Partia Demokratike i bën sot qeverisë për të marrë në mënyrë emergjente? E para, shkurtimi i përgjithshëm i orarit të punës, si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat, maksimumi deri në orën 13. Këtu sigurisht mund të përjashtohen sektorë si shëndetësia, policia, ushtria, zjarfiksit, apo çdo strukturë tjetër që ka karakter emergjenca. 2. Të sëmurët kronik, gratë shtatzana të punojnë me orar të shkurtuar ose të punojnë nga shtëpia. 3. Sektorët që punojnë në ambjente të hapura, si që është për shembull sektori ndërtimit, të konsiderohet pra që të punojnë me orar të shkurtuar ose edhe pezullimi i plot i punës gjatë ditëve të nxehta të javë në vijim, si që është edhe rasti i masave që ka marrë qeveria e Kosovës. 4. Mbyllja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private, por duke siguruar që njëri prej prindërve të qëndroj me ta në shtëpi për të përkujdesur. 5. Për pensionistët që jetojnë vetëm, apo për personat me aftësi të kufizuar posta shqiptare të marmasa për dërgimin e pensionit apo pagesës së pakut në shtëpi, pa kosto shtesë financiare për qytetarët. 6. Ngritja urgjente e grupeve ndërinstitucionale në nivel bashkie të përgjigjes të menjëhershme për të gjithë personat me aftësi të kufizuar, pensionistët apo kategoritë të tjera në nevojë, për çdo nevojë që ata mund të kenë, si për të bler ilaçe, pazar ushqimor, asistencë në banesë dhe duke vendosur edhe një numër kontakti falas për çdo qytetar që do të jetë, pra që do të ketë nevojë për ndihmë dhe asistencë. Duke parë që mungesa e masave nga qeveria dhe fakti që ka disa ditë që vazhdon temperaturat e larta dhe qeveria dhe asnjë përfaqësues i shtetit nuk e përmend këtë situatë, jemi detyruar që në emër të Partisë Demokratike të vim para qytetarëve me këto propozime. Natyrisht to janë masa që kërkojnë një planifikim të kujdesshëm financiar, ne e dim këtë, por dhe gjithashtu dhe bashkëpunim ndërmjet institucioneve qeveritare, ndërmjet pushtetit vendor dhe sigurisht dhe masave dhe bashkëpunimit me subjektet private. Natyrisht, qeveria i ka mundësit qoftë planifikimit të bugjetit tek bugjeti rezervë, por edhe të gjitha ato afera korruptive gjatë gjithë vitit, ku duhet t'i marri pra nga këto, nga lejet, nga koncesionet, nga prokurimet, dhe t'ju aje vërë në dispozicion njerëzve të thjeshtë. Temperaturat e larta prekin gjithë shoqërinë, por pjesa më vulnerabël dhe target grupi kryesor, cilët duhet të jetë qeveria pranë, por gjithë politika pranë tyre, janë sparit moshuarit, personat mbi 65 vjeç, ku janë më të ndjeshëm ndaj ndikimeve të nxehtësisë për shkak ndryshimeve të tyre fiziologjike apo sëmundjeve kronike të zakonshme në këtë moshë, janë fëmijët, veçanërisht të vegjlit dhe foshnjët janë të ndjeshëm ndaj temperaturave të larta. Personat me sëmundje kronike, themi ata kryesisht që vuajnë nga sëmundje si zemra, diabeti, hipertensioni, personat me aftësi të kufizuar, individët me aftësi të kufizuar kanë vështirësi dhe në aksesimin e burimeve të nevojshme për të mbrojtur nga nxehtësia, si dhe mund të kenë vështirësi në lëvizje apo komunikim, punëtorët në natyrë,
në fakt ne shohim çdo ditë persona që punojnë jashtë si bujqit, ndërtuesit, punëtorët e tjerë, policët rrugor, cilët do kenë nevojë për të mos qëndruar në periudha gjata kohore jashtë dhe duke qenë në rrezik për goditje nga nxehtësia dhe dehidratimi, të pastrehet, personat me të ardhurat të ulta, ne kemi një përqindje të lartë shoqërisë me ku familjet me të ardhurat të ulta kanë vështirësi për të balluar koston e pajisjeve freskuese si kondicioneret apo për të paguar faturat e energjisë elektrike. Gratë shtatzëna janë shumë të ndjeshme ndaj temperaturave të larta. Persona që janë në zona urbane me densitet lartë, përmendim qytetet e mëdha, bashkia e Tiranës, Fieri, Shkodra, Durrësi, ku densia është e madhe dhe ku qytetet janë të mbushura me beton. Përse jemi ne këtu? Jemi për t'i njohur këto për t'ja bërë qartë pra qeverisë që këto janë target grupi i shoqërisë tonë në vështirësi që kanë pa mundësi për t'i përballuar financiarisht dhe që shteti do duhet të jetë pranë këtyre qytetarëve. E përsëris, jemi detyruar të dalim në emër të Partisë Demokratike me këto propozime për shkak se qeveria gjatë gjithë këtyre ditëve të nxehta nuk është ndjerë, qoftë nuk ka asnjë deklaratë, qoftë nga një drejtor, një sekretar i përgjithshëm, një ministër apo aq më keq kryeministri dhe parlamenti. Kështu që ne jemi këtu, jemi pranë qytetarëve me këto propozime dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta. Faleminderit.